Na ndiqni në kanalin tonë YouTube duke bërë subscribe. Thyen heshtjen për herë të parë ditën e sotme motra Liridona Ademajt. Ka folur për herë të parë ditën e sotme motra Liridona Ademajt. Ajo ka thënë, ne e dim se si e ka pasur jetën. Brikinda Ademaj ka thënë, ne kemi kallëzuar se ka patur një jetë lumtur me Naimin. Nuk është e vërtetë se ka pasur sekrete. Ne kemi kallëzuar gjithçka që kemi ditur, se duam të mbrojmë Liridonën. E kam bërë foton dy ditë para se të vrite Liridona. Liridona ka pasur shumë sende brenda që nuk i ka kallëzuar si familje, transmeton Shikopik News. Nuk na ka thënë ndonjë sekret, asnjë gjë, se kam dëgjuar që ka pasur debate për tradhti. Gjithmonë ka qenë pranë nesh kur fliste me Naimin, ai e pyeste për fëmijët. Nuk kam qenë në familjen ton, kur ajo iku në Prishtinë, un kam qenë tek burri. Kur kam qenë në fshat, ata kanë folur. Ato po mobilonin dhe shtëpinë e tyre. Ata nuk kanë ikur asnjëherë nga shtëpia, nuk kanë pasur sherre, ka thënë ajo. Cili është mendimi juaj? Lini komentin tuaj më poshtë. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.